Në kuadër të punimeve për parandalimin e përmbytjen në stinin e Dimrit, Bashkia Shkodrë vjen pastrimin e kanaleve kulluse. Puna është përqendruar në zonat nën Shkodrës, aty ku problematika përmbytje dhe nevoja për ndërhyrje është më e madhe. Bashkia Shkodrë ka pasur 11 kilometra kanale kulluse në njësinë administrative anamalit. Bazuar në planin e veprimit të ndërhyrur në fshatat Muriqan, Obot dhe Oblik. Punimet në këtë njësi administrative kanë nisur që me 21 maj të këtij viti dhe kanë përfunduar me 16 korrik. Gjatë kësaj periudhe është ndërhyrë në gjithsej 17 kanale, nga cilat 2 të 2 dhe 15 të 3. Në total gjatësia lineare e kanaleve të pastruara është afro 11 km. Volumi i pastrimit është mbi 10.000 m kub. Falë kësaj ndërhyrje është përmirësuar dhe kullimi në një sipërfaqe prej 488 hektar, ku përfitojnë rreth 335 familje me aktivitet kryesor bujqësinë. Ky ka qenë një proces i shtrirë në kohë dhe në gjithë territorin e Bashkisë Shkodër sipas një plan veprimi të përcaktuar.